Real News është një platformë mediatike online ku çdo shqiptar, i tërë e tona etnike apo në diasporë do gjej veten pas emisioni në Shqipëri. Daily Mail, artikull për shqiptarët, fshati ku çdo familje ka një antar në Britani. Shqiptarët që ulltojnë ilegalisht drejt Britanisë së Madhe janë vënë sërish në vëmendjen e prestigjioses Daily Mail. Kjo e fundit ka kushtuar një artikull emigrantëve ilegal, teksa futën në territorin e Anglisë. Madje Daily Mail shkruan se shqiptarët nuk urojnë që të publikojnë në rrjetet sociale dhe selfie nga ultimet e tyre. Duke qeshur, duke mbajtur shishe me pijet e flamurit shqiptar, selfiet e të rinjve janë në faqet e cilat mund të arrijnë 60.000 ndjekës. Ndërkohë familjet hapure kanë pranuar dërgimin e fëmijëve të tyre në mënyrë ilegale në Britani për të gjetur një jetë më të mirë. Shumica përfundojnë në qendra kujdestarie sipas një investigimi të Daily Mail, disa janë të detyruar të punojnë si trafikantë droge për bandat e krimit shqiptar, të cilat policia britanike e përshkoi kohët e fundit si bandat më të pamërshirshme që Britania e Madhe ka parë ndonjëherë, thuhet në shkrimin e Daily Mail. Pashtu, Daily Mail flet edhe për një fshat të Shqipërisë krume, ku sipas saj pothuajse çdo familje ka të paktën një antar në Britani. Rrethuar nga malet me borë, kruma është periferia më e largët e Londrës, shkruan më tej Daily Mail. Britanike e paraqet këtë zonë si një vend pa të ardhmë për rinin, duke dhënë atyre mundësinë vetme për t'u larguar. Po pavarësisht se janë 1600 milje larg për qytetin britanik, vendasit në fshatin shqiptar mendojnë veten e tyre si pjesë e një nga lagjeve të Londrës. Po si i njeh policia shqiptarët? Porti i Bilbaos është lidhja e shqiptarëve me Mbretërinë e Bashkuar. Në 10 të mëngjesit, temperatura në Zjerbena është 26 gradë Celsius. Brenda kamionit të parkuar në zonën e portit të Bilbaos, temperatura shkon deri në 40 gradë. Këtu është një, thot një agjent i gardës civile të portit. Një sensor i CO2 ka zbuluar se ka material organik. Nuk mund të jetë një person, por pas disa copa hekuri, një djalë i ri me shpinë dhe një telefon celular u lëritën. Ai donte të jepte në traget për Portsmouth, që shkonte 3 herë në javë në Britani të Madhe. Të hënën ishin 26 avion që ulëtuan gardën civile. Deri më tani, këtë vit kanë provuar 1765, 5 herë më shumë se në të gjithë vitin e kaluar, kryesisht të rinj shqiptar. Vetëm disa qindra metra nga zona e konvikteve të tragedeve, në marinën e Zjerbenës ka 100 të rinj në tenda, shumica prej tyre nga Shqipëria. Nuk kanë nën se Aram dhe vështirëse sirianët apo afganët janë zbuluar. Disa duket se janë të mitur, më së shumti 18 vjeç. Ata nuk duan të flasin, nuk duan të fotografohen, thjesht jetën në gardë dhe përpiqen të hyjnë me anije në xhirin e bizhazhia. Ne nuk duam të shkojmë në Angli, ne jetojmë këtu, gënjejnë ata. Katër antarë të këtij grupi ruajnë gardën civile nga rruga e ngritur që kufizohet me objektet e portit. Perimetri i portit të Bilbaos është rreth 11 kilometra. Ata vëzhgojnë përmes dylbive. Nëpërmjet ulltarëve dhe atyre që drejtojnë lëvizjet e tyre nga jashtë, ata dërgojnë mesazhe. Duket si një lojë. Donjëherë ata përshëndesin policët. Ata e shohin njëri tjetrin dhe të gjithë e dinë se po vëzhgohen. Të vetëdijshëm se hyrja në zonën e portit nuk është një krim, por vetëm një sanksion administrativ që rreth kalon, ata përpiqen përsëri derisa të lodhen ose të kenë sukses. Nganjëherë ata mbërrin në kamion dy herë në të njëjtën ditë, thot shefi i sektorit fiskal të gardës civile të portit. Ne kemi rritur vigjilencë dhe kontrollet në mënyrë që ky hap të jetë mbyllur për të gjithë ata që nuk paguajnë kalimin e tyre. Ka shumë punë këtu, gjithnjë më shumë, shpjegoi ai. Ky lloj emigrantëve nga Shqipëria është ndryshe nga refugjatët, ata vinë me para dhe telefona për të qëndruar dhe për të punuar, si janë personi përgjegjës për operacionin policor. Porti i Bilbaos është bërë objekt i mafias. Agjencia Kombëtare Britanike e Krimit NCA dallon midis shqiptarëve që jetojnë zyrtarisht dhe ligjërisht në ishull rreth 20.000 dhe që dikur brenda zgjedhjes i shpëtojnë kontrollit administrativ për të bashkuar me bizneset në rritje, jo gjithmonë ligjore. Shtrëngojnë më shumë qytetarët shqiptar në Londër dhe pjesën tjetër të qyteteve të mëdha në Mbretërinë e Bashkuar. Real News është një platformë mediatike online ku çdo shqiptar, i tërë e tona etnike apo në diasporë do gjej veten pas emisioni në Shqipëri.